Përshëndetje. Dje e morën vesh besoj të gjithë se Latifi i Trumpit u takua ca ditë më parë me Vrenozin e Korçës. Dhe sot besoj po ashtu se askush nuk ka më çfarë thotë as për arsyen e kërkesës sime që u duket çuditshme për kafe me Ilir Vrenozin. Që kur e pashë takimin e Vrenos me Tifen, më dogji, e kapa që Latifi kishte kuptuar atë që unë e kam kuptuar kohë më parë. Bufi nuk tërheq më. Ilir Vrenozi është i vetmi lider që mund ta udhëheqë kënetën pa u bërë qesharak në ato premtimet që po gajasin dynjanë dhe as për gjynah me ato rrjedhjet e shpeshta në fjalime çdo ditë. Dhe dje Vrenozi e mori drejtimin real të kënetës në qarkun e Korçës, ku për të më goditur mua, rivalin e tij të drejtpërdrejtë nesër, edhe në rang kombëtar madje, lëshoi nga goja programin real të saj saj partie. Dhe e ngriti peshë turmën fanatike, siç kishim kohë pa e parë, njësoj si në kohërat kur Bufi i printe me histeri në habitatin e vet. Ajo turmë deri mbrëmë ishte thjesht ujë i ndënjur me zhurmë bretkosash. Kur dëgjoi Vrenozin, shpërtheu. Ky zhvillim i ri dhe i fuqishëm në frontin e kënetës e bën shumë më të qartë zgjedhjen e 11 majit, duke filluar pikërisht nga Korça, Parisi i vogël, i borsalinave, i serenatave, ku Vrenozi hyri në garë si një hipopotam në një dyqan qelqurinash dhe u ofroi korçarëve modelin e vërtetë, shembullor shumë të sinqertë të kënetës madhështore. Demokratët qytetarë të Korçës do ta gjykojnë vetë dhe do ta vendosin vetë se ç'duhet të ndodhë më që ata të bëjnë atë që duhet me votën e tyre në 11 maj, kur do të zgjedhin mes Shqipërisë në BE dhe Korçës në kënetë. Por ama, bluza e Vrenozit dje e kishte mesazhin qartësisht madhështor. Mbi të shkruhej çka i thoshte të gjitha për ata që duan të kuptojnë. Boss. Ai është sot de facto the boss. Bossi i ri i të gjithë atyre që nuk do të ikin nga këneta përpara se sa ta shohin Vrenozin edhe de jure në krye, fillimisht në Korçë dhe pastaj mos u çudisni fare dhe në fronin e bufit plak në Tiranë. Korçë o Korçë, të lanë Vrenozin të të bëjë madhështore. Shi e bëj Korçë, shi e bëj Pogradec, Devoll, Maliq, Kolonjë, Pustec. Po vetëm me shaka mos e merr Aleancën e Vrenozit të Korçës me Latifin e Trumpit.